Rusia do t'i konsideroj shtetet e bashkuara dhe aleatet e saj si palë në luftën në Ukrajin dhe Moska do të përdor armë të fuqishme nëse përëndimi lejon Ukrajinës të përdor armë me rezet të gjatë për sulme thellë në Rusi, tha një ligjvënës i lartë të mërkurën. Washingtoni dhe shtetet e tjera evropiane po bëhen palë në luftën në Ukrajin, tha në Telegram Vyacheslav Volodin, kryetari i Dumës së Rusisë, dhoma e ulët e parlamentit. E gjitha kjo do të na detyrojë të reagojmë duke përdorur armë të fuqishme dhe shkatruese për të mbrojtur qytetarët tan, tha Volodin. Presidenti SBA Joe Biden tha të martën se administrata e tij po e shqyrtonte mundësinë, kur u pyet nëse SBA do të ishte kufizimet në përdorimin e armëve me rrezet e gjatë veprimi nga Ukraina në luftë. Burimet i than Reuters javën e kaluar se SBA ishin afër një marrëveshje për t'i dhënë Ukrainës armë të tilla, por se Kievi do t'i duhet të pres disa muaj pasi SBA po punon për çështje teknike përpara çdo dërgese. Presidenti i Ukrainës Volodymyr Zelensky u ka kërkuar vendeve perëndimore që t'i japin vendit raketa me rrezet më të gjatë veprimi dhe të heqin kufizimet për përdorimin e tyre për të goditur objektiva të tilla, si aeroportet ushtarake brenda Rusisë. Presidenti rus Vladimir Putin tha në qershor se ai mund vendoste raketa konvencionale brenda distancës goditëse të Shteteve të Bashkuara dhe aleatëve të saj evropian, nëse ata lejojnë Ukrainën të godasë më thellë në Rusi me armë perëndimore me rrezet të gjatë.